Një kuptoj qartësisht. Dua të ndalem të një qytet tjetër që shpesh krijon problematika sa i takon pastërtisë dhe nuk flas për Vlorën në këtë rast, ku duket që ka nota pa kënaqësie, po edhe Shkodra shpesh është një kryefjalë lidhur me këtë. Sa e vështirë është të bashkëpunoni me zotin Spahia në këtë rast dhe si ka qenë, po themi, bashkëpunimi, koordinimi dhe procedurat gjithçka sa i takon Shkodrës për pastërtim flas gjithmonë? Në të gjitha aspektet që kanë bëjë me menaxhimin e zërave që janë brenda sektorit të ministrisë që unë drejtoj, që është mjedisi apo turizmi, e përsërisë njëherë me të 61 bashkitë unë kam komunikim të rregullt, me të 61 kryetarëve kam komunikim personal të rregullt, si për të ngritur çështje, ashtu edhe për të bashkërenduar veprimet tona. Përfshi edhe zotin Spahian, nuk më unë kam pasur bashkëpunimin të rregullt edhe me paraardhësin e zotit Spahia, edhe me zotin Spahia dhe me të gjithë kryetarët e bashkive nga Konispoli deri në Tropoj. Jam komunikim të rregullt me ta, më shkruajnë kur kanë shqetësime, më shkruajnë kur kanë nevojë për një konsulencë, për një procedurë. Të njëjtën gjë bëj dhe unë, sepse është në fakt një ministri e cila më shumë se sa ekzekutive është ministri monitoruese e standardeve që po kjo ministri vendos dhe monitoruese e zbatimit të politikave që vendos qeveria në fushën e mjedisit dhe turizmit. Dhe nuk mund të bëhet dhe nuk mund të realizohen detyrat e ministrisë që drejtoj pa komunikimin dhe bashkërendimin e punës në mënyrë të përditshme me kryetarët e bashkive. Kështu që unë këtë komunikim e kam dërtuar, do vazhdoj të mbaj dhe ata e kanë numërin tim telefonit absolutisht të hapur në çdo rast.